Kryeqyteti nuk mund të jetë kur i plot pa Dinamon, me ndecën që ndajnë tre finale drejt misionit për të ankuruar në elitën e futbollit shqiptar. Me mungesën e Dinamos aktualisht në Bisnet Superiore, skuadrat e këtij sezoni në elitën e futbollit shqiptar vijnë që të luftojnë dhe gara është e fortë për të arritur objektivat që ata kanë vendosur në fillim të këtij sezonit. Për gjitha këto kam kënaqësinë që sot në Sport News të diskutojmë me zëvendës trajnerin e klubit të Dinamos, Luan Pinarin. Pinari, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje. Luan, jeni vetëm 4 hapa larg, 3 më sakt, sepse një është kundër tribunit dhe pa diskutim është e fituar në tavolinë. Cila është pengesa më e madhe e Dinamos për të rikthyer në elitë? Do të rikthehet Dinamo më e madhe? Mendoj se do të rikthehet dhe pengesa më e madhe jeni vetvetja. Jeni vetvetja, e them këtë sepse kemi gabuar në 2-3 momente kur duhet të bënim më mirë. Por jo, gjithçka ka qenë në dorën tonë, por edhe nga kushtet apo takimet që kemi pasur të vështira, që do të thotë që nuk ka qenë ato kushte që është mësuar Dinamo të luaj, ka qenë problematikat e fushës, kundërshtarëve edhe disa gjëra tjera. Për sa i përket rikthimit, mendoj që do të rikthehet, sepse gjërat e vështira të shijojnë më shumë në fund dhe ne shpresojmë të zgjidhim sa më shpejt, por ky kampionat është shumë i vështirë dhe deri në momentin e fundit vetë shumë i luftuar, por në fund Dinamo do të rikthehet në Superligë. Si ndihesh personalisht në këtë aventurë, ikone e këtij klubi, a ndjen ndo pak presion? Jo, më tepër ndjej kënaqësi që jam pjesë e klubit, po me të japim ndihmën tonë në këtë moment delikat, mund ta them. Por mund të them presioni është pjesë e punës së një sportisti apo një drejtuesi në sport dhe pa presion nuk të shijon shumë gjërat në fund. Mendoj që presioni është i vazhdueshëm në çdo fushë tjetër, si është edhe në sport, por si ka kënaqësinë e vetë ky lloj presioni. Mendoj që në fund, kur të korim ato frytet e punës tonë, mendoj që depresionit, mendoj që ka bërë punën e vetë gjithmonë për mirë. Si në Superiore, ashtu edhe në kategorinë e parë, po bëhet luftë e bukur, luftojnë ekipe me traditë dhe presim që sezoni tjetër të jetë shumë i bukur në kampionatin shqiptar. Unë kam thënë edhe në fillim, kur ka filluar Superliga dhe kategoria e parë, kam thënë që emrat që marrin pjesë kategorinë e parë do ta bëjnë akoma dhe më të bukur këtë kampionat, siç dhe po ndodh, janë tre emrat kryesorë që po japin tonë kategorisë parë, por dhe Superliga është jashtëzakonisht e mirë, por si rallë në njerë, këtë dy ekipet e kryeqytetit, Tirana, Partizani, rivalit historike, po përballen për titullin kampion, duke qenë shumë pranë njëra tjetrës, kur një javë ka bërë njëra, një javë ka bërë tjetra dhe janë aty. Dhe mendoj edhe gjithë opinioni sportive është që ky kampionat ndoshta mund të zgjidhet në ndeshjen e derbit midis tyre, por mos harrojmë sepse është dhe një vllaznik që ka cilësi shumë të mirë, por është disi larg, por gjithsesi në këtë kampionat që unë kam theksuar gjithmonë që është një kampionat i çuditshëm, ku kemi edhe surpriza, por mendoj që ekipet e kryeqytetit janë shumë vështira për t'u parakaluar. Duke qenë se përmendet dy ekipet e kryeqytetit që janë në garë për titullin kampion, kush mendon se është më favorit për të fituar titullin, Partizani apo Tirana? Sot them që mund të jetë Tirana sepse është 2 pikë më shumë. Përpara ndeshjeve së javës 28 mund të thoja që ishte Partizani duke parë organikën edhe mënyrën si ka luajtur këto ndeshje të fundit. Por duke parë që në këtë moment është Tirana 2 pikë përpara, mund të them që është pak më tepër Tirana. Por duke i parë skuadrat si kanë vazhduar kalendarin që i pret në javën e vazhdim sepse është një luftë sportive gjithmonë nga fundi si për Europën dhe për titullin kampion, mendoj që Partizani ka disi më të favorshëm në kalendarin se Tirana. Te jep t'jaf për para fundit të Bisnet Superiore, e prisje një garë të tjilë, një garë si për çështjen titull, për Europën, por edhe për mbijetesën, skuadrat janë shumë afër me njëra tjetër me pikë në renditje. Unë për isë vërtet e kam pritur këtë kampionat të fortë. Ndoshta nga ekipet të veçanta, nga dy ekipe, mendoj që prisën diçka më tepër. Por gjithsesi këtë luftë fortë e prisja në Superligë, sepse pothuajse ekipet kanë qenë aty me element dhe sidomos në mercato janari me largimin e disa lojtarëve, aty pasaj pothuajse ekipet janë në të njëjtin nivel dhe nuk ka shumë diferenca, sepse u larguan lojtarët më të mirë. Prandaj them që deri në fund do të kemi një luftë sportive për titullin kampion, por ajo që pëlqen më tepër është dhe rivaliteti për fundin e tabelës, ku shumë skuadra janë shumë pranë aty dhe nuk dihet se si do të shkojë deri në fund. Luan, të pyeta se kush mund ta fitojë titullin, kush është favorit, nëse do të pyesja kush ekip mund të shkojë në Europë edhe kush mund të bjerë nga kategoria, cilat ato skuadra do ishin ato? Unë kam thënë në fillim, Bylysi, Kastrioti,
shikoj Laçi me Erzenin për një vend në play-out, për rënë nga kategoria. Ndërsa për në Europë shikoj Vllaznin, Tiranën, Partizanin, pasaj do tjetë një vend midis Egnatias dhe Teutus në qofë se do të arritë fitoj kupën. Luan, çfarë shihet e la ky kërcënimi i gjyqtarit Eugene Gjaja në sfidën e kaluar atë mes Kastriotit dhe Bylisit, ka patur dhe kërcënim në një tjetër ndeshje atë mes Kastriotit dhe Laçit. Sa e trazon garën kjo çështje dhe mbi të gjitha garën përmbietes? Shiko, fjala kërcënim është shumë shumë e rëndë, por janë organe kompetente që do të zbardhin gjithë çështjet. Presioni tek gjyqtarët ka. Ne kemi luajtur edhe në kohën e 97-s apo 94-95 që ka qenë shumë problematika dhe si vindin pas ka qenë vite tranzicioni dhe ka pasur shumë kërcënime ndaj gjyqtarëve. Edhe sot në vitin 2023 ka presioni ndaj gjyqtarëve. Është një profesion që është mësuar me këtë lloj presioni. Por të arrish deri në ato kërcënime, mendoj që është diçka e tepër. Por gjithçka mendoj që duhet t'ia lëmë të zbardhë dhe gjithë çështë e pastaj t'japin komentet tona. Si ambient sportiv nuk na pëlqejnë të tilla gjëra. Mendoj që presione nga më të ndryshmet, nga lloje më të ndryshmet ka dhe do të ketë për gjyqtarët, për isë vërtetës, edhe ndenë, kur jemi në drejtim të ndeshës, në formën e tjetër, i kërkojmë llogari gjyqtarëve dhe nuk quhet një formë presioni që mund t'i bëjmë ne me mënyrën se mund t'i flasim. Por të arrish deri në kërcënimet është shumë e rëndë, prandaj përket organeve kompetente të merren me këtë çështje. Përgjithsesi, për ne që jemi të opinionit sportiv që merremi me këtë sport, mendoj që është diçka që nuk na lë shihet mirë dhe sa më larg të tilla gjëra që sportin ta shijojmë, ka ndjesinë e vetë si mësohemi edhe të humbasim por edhe të fitojmë. Në qoftë se do të dim të humbasim, nesër pastaj do të dim dhe të fitojmë. Unë falenderoj për këtë interviste dhe suksese. Faleminderit.